leksikun e ulët të kryetarit Partisë Demokratike të Zotit Basha ndaj qeverisë së Partisë Demokratike, qeverisë më të suksesme që ka patur ndonjëherë Shqipëria në këto 30 vjet demokraci. Jam këtu për të dënuar edhe fyerjet, poshtrimin e radhës që Zoti Basha mbrëmë në mbledhjen e grupit e kryesisë grupit parlamentar i bëri antarësisë dhe elektoratit Partisë Demokratike duke i quajtur Llum. Askush nuk ka guxuar as Fatosnano, as Edi Rama, as kundërshtarët më të egër të kësaj force politike të konsiderojnë qeverinë e Sali Berishës si Llum. Askush nuk ka guxuar as armiqt më të egër të forcës tonë politike që të konsiderojnë bazën e Partisë Demokratike e cila po mbush foltoret, e cila kërkon që kjo forcë politike të rikthehet në standardet e saj dhe normat statuore, që kjo forcë të rikthehet betejës me Edi Ramën dhe jo të rri në kthetrat e Edi Ramës. Pra nuk ka guxuar askush ta quaj Llum bazën e Partisë Demokratike përveç se Zoti Basha, askush tjetër. Mbrëmë në mbledhjen e kryesisë grupit unë i kërkova që të marrë përgjegjësi. Forca jonë politike është duke shkuar në zgrip fal vendimit okult të Zotit Basha dhe në rast se ai e konsideronte sadopak të forcë dhe e donte sadopak të forcë, dorëheqja do të jetë e vetmja zgjidhje për ta bashkuar këtë forcë, për ta rimkëmbur këtë forcë dhe Zoti Basha mbrëmë konfirmoi që fati i karrigjes së tij është më i shtrenjtë se fati i Partisë Demokratike dhe i demokratëve në përgjithësi. Kjo gjë në një forcë demokratike kur nuk mund mendohej dhe të imagjinohej se do të ndodhte. Pra mbrëmë mbi fatin e PD-së dhe demokratëve, Zoti Basha konfirmoi fatin e karrigjes së tij dhe u vendos i lidhur pas asaj karrige. Foltorja është zgjidhja, Foltorja është alternativa, Foltorja e Sali Berishës është i vetmi shans për të mbajt të forcë të bashkuar dhe për të shpëtuar nga rrokullima ku Zoti Basha po e qonë Partinë Demokratike. Faleminderit. Sa firma kanë mbledhur Foltorja dhe të jeni të sigurt, të jeni të sigurt që procesi i firmave po ecën shkëlqyer. Edhe deputetët të gjithë që kanë zbritur në bazë e konstatojnë këtë që baza e Partisë Demokratike është qartësisht për një parti të bashkuar kundër përçarjes që i shkaktoi Zoti Basha. Foltorja është shpresë dhe firmat po ecin në mënyrë të shkëlqyer. Keni një datë preferuar për mbledhjen e kuvendit kombëtar? Të gjitha hap pasapi, faleminderit. Ishte kjo deklarata pra e deputetit Flamur Noka, i cili është shprehur ndër të tjera se Foltorja është e vetmja zgjidhje dhe i është përgjigjur kështu edhe akuzave që ka thënë vetë krye demokrati Lulzim Basha duke e cilësuar Llum pra të Partisë Demokratike. Mëtej Noka tha se dorheqja është e vetmja zgjidhje. Mirë, të nderuar teleshikues, këtu përfundojmë këtë hapësirë informative. Faleminderit që na ndoqët.